Policia e Elbasanit ka arrestuar një person i cili dyshohet se dojgjë nga pakujdesia një si përfaqët të konsideruesh me pylli në fshatin Lisaj të Belshit. Në pranga ka rënë kujtim liqi i cili si pas policis ka hedhur cigaren e ndezur duke aktivizuar një vatër zjari në tokën e ti dhe nga përhapja e flagve janë ndjekur 15 hektar si përfaqët pylli dhe si përfaqët të tjera të mbjela me pen frutorë. Ky nuk është rasti i parë që persona të ndryshëm nga pakujdesia shkaktojnë zjarre me përmasa të mëdha. Ndërkohë Ministria e Brendshme ka paralajmëruar se dënimi për zjarrvonësi do të jetë maksimal.